Deri në shkarkim. Po mirë, këtë proces mund të shkarkoj dhe presidenti. Absolut, absolut që po. Dhe një kësështë menoj që duhet me usjaru kjo qështje, sepse nese i mbetet në fuqia e presidentes në dorë qësarë, sepse gjithmonë mund të gjemë kësi loje. Pra, zhvillot një proces tjetë atje mas një kohë, edhe mu se më pëlqena e kandidat i thëmë, jo, se procesis ka qenë regullë, ka qenë kjo shkeli, kjo shkeli, kjo shkeli. Qëfar mekanizma ka presidentja për me i verifiku e, këto shkelje që ka ndodhë, se nuk ka ndodhë në proces të... të, të Shkjarifin faktë, fa, fa luft politike, president, ja... Shkjarifin faktë, politike, president, ja... A që ka tha, aftoni i ka pajtona në 100%, po kisha shku pak më ma, matutjet, ma, ma sepse po mdohët që po na i fynë inteligencën, presidenta. Në, president, në këtë rrasë, mm. mënyrët se si është deklaru, Po t'i shkuar një student, e kësha kuptu, studentat nuk kam përvoj eksperiencë në artikulim, në mesaj, do më thonë, është e justifikushme. Po një president e shtetit, mu anku, tash shpe e këthej në gjuhën, se këta nuk për kuptim të më gjuhën e rrugës, nuk për po kuptojnë njërën diplomatikë kërë për flasëm, nuk të për mënomi botë më kone të kujdeshëm, ajo për në afynë inteligencën. Ajo që ka folë e për mu është talava shtetë, O është hipokrizi, është budalaki, primitivizëm, nuk kanë kohët presidenti a shtetit. Presidenti a shtetit merë vendime, është ekzekutiv, nëse e ka kërcnu dikush, po s'kemi asë, asë prokuror, se sonë t'i shdash me shku me morë një intervist, me, masë, me njëherë masë, intervist, me ama emrin edhe më bërgë shkanaj person, nuk guzëm me kërcnu kur kush presidentin, ju veç presidentin. Okay. Imaginojnë që të të profesor, ai ai e veç të të më këtë gjithë, veç të imaginojnë që të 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 gare me shtetë. Ta është pak du të më mundu me kuptu edhe pëse... Edhe ma ndenja po nga, anko me jo makroni, jo kjo. E po, na po anko me ata që... Shikoni sa jo serios jemi në trajtimin e qështjes. Imaginoj e që kur sëtë me pasku një prokurorë dhe marë një intervjistë presidentën, që farë lojmë i shbo? Jo, e qërë e një njërë. Po, po, s'kemi prokurorë të gudzimë shumë. S'kemi prokurorë të gudzimë shumë. E policia me konë bëjnë A, me e ti hetime bashkë me prokurorin. Po, çfarë shtetin keni? Po lufton atje me sër. Jo, kjo guxim, nuk ka guxim, presidenti më shkoi me marr pyetje. Çfarë shteti hajgarosh kë? Jo, ata kanë kërkuar më neer, me reagimin e kë, sepse kanë kërkuar që presidenti më neer me i dërgu në prokurri emrat e personave që kanë kërcënuar apo kanë dhënë me marr pyetje me marr. Tashë se ti nxjyr me e marr para sy është çka ka thotë me shkoni prokuror. Ose shkon rasti se është shantazhuar apo e mirë, ajo, mas pare, të të para se prokuria më sh... me menu për të mirë në presidentit, du me të menu ajo për të mirë në vetë dhe për të mirë në shtetit. Ajo, kur menon sësë. ti për të mirë në tonë dhe për të mirë në shtetit, më meni kur të kërcënën dikush, ti meni ashkën e lemar. Mu, sot, me më kërcënën dikush, diçka tash, veqën diçka që njëna i kërcënën, me një ashkën policie, lajmëraj. Normalisht se kjo është obligim edhe kushtetues dhe, dhe ligjor, edhe mos lajmërimi i një vepre penale është vepër penale. Çka çka e thojmë këtë? Emision do doja ta mbyllja me një koment të zotit e, Spahiu. Shikom, si si është gjithë këtë se nuk është në fakt situata lak e lakmueshme kjo çfarë po që presidentja dalë të flasë të e kërsnuar e para e vendit edhe të flasë për, po, për ësht, politike. Në është sëmë. një një vërtet që sistemi prokurorial ka qeni kopur nga, nga pushtetit para prak.